Po, kina qene tuk ty prej rrugës në shpe, edhe ka kaplu zjarë dhe u kolë, krejt këtë dhe. Okej, okay, edhe a patet vështira, u lëndu dikush nga momenti kur e keni vrejtë që vetura po kapluat prej flakës edhe deri sa keni dalë jashtë, qysh ndodhi? Në moment që e kena vrit kirin që është dhe më thonë të u kolë, masi e hinë një floka e krejt, buri ka dolë jashtë e ka qelë kirin, na kena mbet në kere, po për fatë mirë erdhen dhe djemë atë në pështun. Mu dhe qikin tha dilë tha jashtë se është u kolë kirin, kena dolë jashtë edhe halo pa mrite një kere tjetër, shku mrena, adin atë që në pështun, halo pa mrite kirin tjetër, dhe më thonë kirin ju nuk kalë, na pështu i zuti për fatë mirë që qërë. Edhe të rëgoma, a po dijet, pse? Qka ka ndodhë që e ka bo vetur? Shkoki kryesor për mduke që i po djetë është shkoki një instalimit, edhe një instalimi kire që Po, është, po, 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 e kalon kështu kezdi, qka se patëm të një servis, adem që ndrejcit kire po. kështu, bëllë mirë kina vëse, kina blitë që dy ovë detë, mas dy ovë u kalë, tani e kina posë të që e qaj mishtri të mekaniko a qaj të unë atina nuk po di bashkë. Edhe si kena është i ndurë dhe me thonë si ka gro burë, ma se kena poste që a njëri kire u kalë, në ato momente shkoj. Dhe më Qa thonë... ditë morëm rrugën e gjatë, qa ditë mbrome u ka din, tuk të i të shpia, veç u kalë kire. Po për qa dina momenti që e ka është i ndurë që a i mishë dhe me thonë, kire, adin, asë nuk e merë kë fuqinë, asë kur që heqë, u kalë krejtë. Se Edhe... para se me qute mishëtri, kire u kongështu në regullë krejtë. Okej. Okay. Edhe terrorizun fëmija, apo e përmendin sinqari, apo qysh është gjendja tyne? Gjendja tyne vesh një cikë për momentin e kam, aja është 2 vjetë e gjysë. Po konë flajt nuk ka ditë kur gjë, Shqy ku që? marra kom qitë shpejt prej kirit, s'ka ditë kur gjë, vesh pak në të të momente ka kojt, në ashtë ta pak O, u zëna tëtë. nga bugën. Edhe ka pështu shtë që është do të të pështum, mirë, pa kush Mrekulli, falendimin. mrekulli që keni shpëtu, të ke fundit ju, e keni blekerin ju a juve, po shpresoj atjet kjo një ngjarje që mos përsëritet kurrë më të kju dhe të askush tjetër. Inshallah, inshallah.